Kurikulum nis në prokurorinë shtetit. Pse vardin e shtollin talë, kom me bon, pse s'pe boni? Unë e kom bon, veç kom i shpalos para opinionit se cilat janë faktet që i kom adresu në prokurorinë e shtetit, e që i ndërgjithet ma aspektin e sigurisë dhe përshimit. Këni jeni dëshmu shumë zelë, shumë me rëgjimin e kalu me që dërësën prokurorisë, si do mos kujon pyetje subvencionet. Jo, dini për qka po flasë. Qështë që cila kus ka more, pilok, po ju i këni qu me gjitha. Ja, ka me pilok. Se këso herë këni bo komisione hetuse e disiplinore, pse jo në drejnë prokurori. Ko ju, unë përsho, për vrej nga ju që ju këni dyshime të bazume që ka manipulim me mirë. Unë deri para një ditë nuk e këm pas këtë informacion. Kretë që ka i këm pas në aspektin e evidencave që i këm pas nga zyrtarët e mbrendshëm, nga raportet auditorit. Kretë ato i kom marë, i kom grumbullu dhe i kom procedu për prokurori. Ku i ke procedu? Për prokurori të shtetit. Pse si ke qu? Shtohet pyetja. I kom procedu, që është me qu? Procedimi i bjen halil me qu. Do thot, është lista e gjatë aty në denoncimeve që unë i kom bërë. Jo, unë po flas për këtë punën e fundit me këtë apetitin që pe... Po s'kom pas punë me e bërë, do thot, unë sot e kom bërë një si informacion, mesin e ditës, do thot, e raportimi këshen... Nga media. Dhe nga media, dikush e lansojnë. Vërtet, mediumi ishte i Shqipëris, aj që ka bojë investigimin. Që ky popullin me të modhe po i shohën e po në shohën. Okej, në regullë. A nuk e din që ka hanë? Po, po, shumë është vërtet. Këmi që i Brazilit shumë shqetsuese është, Matoshi. Absolutisht. Jo vetëm që është. Problemi është. Po nuk është tani që po dhe. Nuk e shohë vetën, dikush, kom një, do mon ma shumë mirë kuptim e rizikume për fmijë dhe pleshtë, për mushat e mes me dyqysh mdukën ma mbjetojnë ma letë, për vetën nështë. Jo, qështja është, qështja sigurisë shqimore nuk lirët me kategorinët mezomeshës, mezomoshës, të rivës për gjithëve. Me hangër mirë që cili u thënë nja 2 mujë, tha Bujala, dhejnë Kosovë, dhe pej portive duqës ose pej kuta djune, edhe nja 1 mujë tjetër, dhejtë gjdo ganohet e dhejtë asti, dhe përfundon në depo pa kushtet në Kosovë, që shi dijune, pa kushtet higjenikët minjëra, dhe tërqohet certifikate cilësis, është të mërshme minister. është të mërshme po hirë që aty në thmive dhe pleshme, hajde ne, po thëmë që i mimsu, jemi pak mbjetoj, se kemi kalu do lufta, do kjamete, hongëre, pa hongëre, skorën si në përkompet për qëndrimësi, mirë po, me qenë minister, kuj avu ku është praktikisht nën, jurisdikcion, po. Dhe, thmijit e Kosovës, mus me qeni sigur, sonët e mytë e guqë ka honë, s'un krizon gjumi, minister. Jo, është e vërtet që unë e ku marë shumë shqetësim, edhe vazhdim e shpesë e kam pjesë të menagjimit këtë institucion, përshka këse siguria ushqimore në varet nga kjo agjensi, në nivel të vendit. Edhe në asnjë mënyrë, bile nuk e kësha relativizu me thonë që nuk ne që jemi mezogenerat edhe nuk i kemi problem se i kemi mbjetu si da tjera. Nisa që se kemi problem, për hashtë kom... Jo, problem është për gjithë qytetarë në të... Ma shumë i kutë kamë lamë është atë e rizikume. Zoti Feci, e lamë pezull pak këtë ndërlidhëshmërin me politikën. Kur dyshohë që ka ndërlidhë me politikën. Po ti nuk i pasqyruve kush i nga tha. Jo, po tani nëse... Dëshirojnë e ti pasqyruve... Unë e në fillim thash. Me kë kanë lidhe politikës, me në një subjekt politikë... Pa, sekret publik që do thotë kjo kompani ka qenë me shethuë me Partinë Demokratike të Kosovës afërt. Do thotë unë e kom raportime, thash, do thotë edhe të ishë punënzve prej Francës që po më shkujnë edhe po ndojmë informacione. Po, e qka ka lidhe këtë që data? Po, tash, mosëm futë që atje se nuk kom unë dëshirë me e godit një operatorë, se te ke fundit... Nuk është për ta godit, nuk është për... Biznesi nuk dërë me konas njëherë në konfrontim e qeverinu, nuk kom, unë kom prirje business oriented për biznesin, për sektorin privat, nuk du me dëmtu Aja kompania, akuzat vinë, atërë unë muna dhe me dole dhe me informacionet tjera që nuk parapëlqej me godit asni individ, asni operator ekonomik se...